ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ومحبوبه محمد بن عبد الله عليه أفضل السلام وتم تسليم وبعد هم فلندريمت أذريمت إبادتت إتاكوين الله ذو الجلال أتي فلندروين بريتين ديم فالية أذزم رحمة برشت كركوين أتي شي الله ذو الجلال كأذزون الروك تدريس كهم بيبرته dhe atë që ka humbë Allahu Gjeleshanuhu, pasi me vëdëshirë është përcaktuar humnerës ka udhëzues për te. Salavatet, selamet, për shëndetjet ma të ngrohta nga thellësia e zemrës tonë, ja dërgojna krijesës ma të dashnë të Allahu Dhul Gjelal Muhammedit Alehi Salatu Ve Selam, bi familjen e ti, bi shokët e ti, dhe mbi ata njerëz të cilët e pasuan dhe pasojnë këtë rrugë deri në ditën e kiametit. E lusë Allahun Gjelle Gjelaluhu i madhi zëtë, po të lutëna me gjithë emrat e bukur që i ki. Ja Rabbi, namazin e kësaj gjymaj në këtë vend dhe gjdo vend ku falet namazin gjymaz, Allah i ka bultë në i bënë. Zotë i madhë, po të lutëna prej këtimin beri shërifit, para këtyne njerëzve me abdes që kanë armet adhuru ty i madhi Allah Dhul Gjelal, musna i musa me darë pejsa gjamije për pose me gjynahet e falura. Me zemrat e bashkume dhe të pasrta ja Rabbel Alemin. Të dashur gjemat, jemi në gjyman e parë e cila na ka taku me Ramazan, duke qenë agjërushëm. Dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu neve si besimtar na ka nderu me agjërim. Dhe na ka thanë, o ju besimtar, e kini obligim Ramazanin me agjëru. Dhe kjo është një nderi jonë, që Zotin në ka nderu dhe në ka dalu për të tjerve të agjërojmë këtë mujë. Dhe në ka nderu që jemi shëndosh me shëndet, psikisht, mentalisht, që e kemi taku këtë mujë dhe agjërojmë. Ama këtë mujë Allahu Dhul Gjelal e ka ngrit dhe e ka nderu me dy gjana tjera. Neve në ka nderu duke agjëru, ama këtë mujë Allahu Dhul Gjelal e ka ngrit dhe e ka nderu duke zbrit Kur'anin këtë mujë. E ka dalu pe i mujve të tjerë, dhe Zoti Dhul Gjelal thët në Kur'an, Zoti ka kriju 12 muj, dhe këtyre 12 mujve jav ka dalu me një muj, të cine e ka zbrit Kur'anin. Dhe me në këtë muj, Allahu Dhul Gjelal e zbret Gjibrilin Alehi Salatu Vesem një hen vit. Dhe kështu që po duke në nderu neve me Ramazan, dhe duke nderu Ramazanin me ne. Dhe kjo agjerim në nderon neve, thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, në ditën kur dalim para Zotit Xhele Xhelaluhu dhe Xhele Shanuhu, në cilën ditë, në atë ditë kur nuk bën punë malli, as evladi, as pasonia, as pozita, as emri, as dituria, ka thënë Allahu Dhul Gjelal, illa men etallahi bi qalbin selim, për posë se ai njeriu i cili vjen me zemër të pastër, me veprat pranume të Zotit dhe veprat mira. Dhe atë ditë kur nuk po të bëj ka punë asnjë punë dhe vepër e jotja, vika Kur'ani dhe vjen agjerimi për të cilin je mundu që sa vite, për të cilin ndalohesh nga haja dhe pia dhe gjitha to që i ka ndalu Zoti dhe profeti ti, vjen të ka përdore agjerimi dhe thët, o Allah, ja Rabbi, këtë njeri prej si fyrë niftar, ditë të gjata, të nxeta, i lodhur, të punu, të ledzu, të dhanë pravime si student atje, në shty në mosh, ja Rabbi, këj për ty ka agjeru, andaj Allahu i madhë, që po të lutë në ty, mund sa ma mu këtë ndërë të marë për dore këtë njeri dhe të futin gjenet, pse o Allah, për arsye se ka agjeru, dhe mu më ka ndëru, thëtë Ramazan, në agjerimi vetë full, mu më ka ndëru, dhe unë dhe të futin gjenet, ja Rabbi l'alimin. Ka thonë profeti, el Kur'anu, wasijemu, shefaatani jo mëlqijame. Edhe Kur'ani, që e lexojmë namaz. Elhamdulillahi, Rabbil Alemin, Errahmanir Rahim, kjo është Kur'an krejt, shka lexojmë namaz. Edhe agjerimi në të cilin jemi tash, prej se fyri dherin niftar, kjo që vëtë agjerim, dhe kjo muj prej kur kemi hi dherin bajram, këtë dyja kanë me të marë përdore me të qutu në gjenet. Dhe dyja tjetu i vepru, sa dhja gjerushëm dhe po falesh, ke falë sabahin, dreken,
i këndin dhe mos i zvoglo këtu gjana si në të mdhajat e Zotit Dhul Gjelal. Dhe agjerimi është puna ma e madhe të Allahu Gjelle Gjelalu dhe Gjelle Shanuhu. Pse ma e madhe? Se thot pejgamberi a.s. në hadithin Kudsi, që hadithi Kudsi e ka qëllimin fjalë prej Allahit Dhul Gjelal, kuptimi prej Zotit dhe fjalë prej pejgamberit. Ka thonë, kullu amelu bënë Adem lehu, gjdo punë e birit Ademit është për vetën e ti, illa soum, e soumu li wa ene e gjziu bihi, agjerimi është për mu, ka thonë Zotit dhe unë e di që është paguja te. Ty vetë Allahit Dhul Gjelal me të pytë dhe mu si hojë, dhe ti që ke agjeru që sa kohë, me të pytë Allahit Dhul Gjelal, sa dërë shpërblim për agjerim nuk i me ditë me kërku, nuk di me lypë, atë vetëm Zotit din me na i dhuru, dhe vetëm Zotit din me na i pagu, për arsye se po agjerojmë për Allahin Gjeleshanuhu, këto ditë nxehta dhe gjata dhe të mundshme, dhe po na mundojnë, dhe nuk ka kush thotë që s'u mundon Ramazani, për posa ai qëllë han msheft, po ai me të vërtet nuk e mundon atë. Amo neve, edhe na mundon, edhe na plokshton, edhe na lodh, amo shpërblimin të Zotit e presëm xhenet. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, dhe kish me mjaftu në agjerim, asë një ajet i Kur'anit mos me zbrit, dhe asë një hadith i profetit alayhi salatu vesselam, që kjo hadith kish bena mjaftu neve si besimtar. Thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, kush e agjeron një dit për Allahun Dhul Gjelal, kush e agjeron një dit për Allahin Dhul Gjelal, Zoti do të largon prej gjehenemit 70.000 vjet. Sa dit ke agjeru ti? Sa Ramazana? Mere këtë vjetrin këtu që ka agjeru që 50 Ramazana, 60, 65, 70. Dhe mere vetën tane që sa dit ke agjeru, pjestoj me 70.000 vjet, ku do të pret ty vetëm gjeneti dhe s'ka kusht pret? Ke agjeru për Allah. Dhe kur thot pejgamberi a rejsham një dit, e ka për qëllim ditët na file, jo Ramazanin, se Ramazani ka vlefte dhe ma shumë se sa ditët tjera. Oshtë mujnë të cilin ka zbrit Kur'ani. Dhe Ramazani, këj mujnë Ramazanit ndahet në tri pjesë. Pjesa e parë që ne vetëm kemi hinë këtë dhe ditë që në parë, është rahmet. Dhe ja shifni njerëzit edhe në familje, edhe në punë, edhe në shoqni, edhe në rrugë. Këtë njerëz një matë mëshirë shumë, se cili të marë me vetën, se Zoti ka barë rahmet të ditë. Dhe ditë që i funit është magëfiret është falje, që Zoti Dhul Gjelal të falë ty dhe mu dhe prind të tonë. Dhe ditë që i fundit është lirim nga zjarë i gjehnemit, el itku minë në narë, që Zoti Dhul Gjelal i dhëtë melachev, oj melachet e mija, dëshmoni se këtë dhe këtë dhe këtë i këmë futë në gjenet, ja Rabbi, për hatër të Ramazanit, për hatër që i ke agjeru, vlazen, agjerimi ka vlerën e madhe, të cilën nuk din askush me vlerësu, pas Allahi Dhul Gjelal me na pagu, edhe na me agjeru. Dhe agjerimit nuk ja din kërkush kënaqësin, për posë aji cili agjeron. Ka thënë Imam Dhahebiu, një dietar i madh, i cili thot, nëse njeriu e han një ditë Ramazanit, e prish Ramazanin, pa kur farë qëllimi, me qef, vish një ditë, është ma e letë se saj njeri që pinë alkohol dhe bënë prosocion. Është ma e ranë kjo ditë se sa ato punë të tjera që i bënë ata njerë. Dhe sa për njerëzve kemë që nuk agjeron me qëllim, dhe nuk donë me një për Ramazan, ma dje dhe talët me te, ma dje dhe të fynë ty që ke agjeru, dhe këta njerëz duhet me lutë në Allahin për ta njerë që Zotit t'i udhëzoj, t'ja vëzbut zemrat e tyne, që të agjerojnë Ramazanin, por nëse nuk e agjerojnë Ramazanin, dhe nëse sjen me Ramazan, atër s'pa kur respektojnë Ramazanin, ndero këtë muj, ti nëse vetë nuk pa agjerojnë, bili mu musë mësulma, të nëse vetë se agjeron, bile atjetit mos e përqesh. Dhe respekto Ramazanin, duke u mshef, edhe nëse hanë mos haparat njëzve të agjerushëm. Ki njërës shty mosh që jenë me agjerim me Ramazan, dhe ki njërës ki fmit, jo shumë të rritun që agjerojnë, mosh e ty në 14, 15 e ma shumë, dhe mos i provoka ata se ki gjunat e Zotit Dhul Gjelal. Respekto Zotin, Ramazanin mandej dhe mos i agjerus. Dhe kjo respekt ka qenë edhe në kalumen, dhe prej atyre që s'kanë qenë shqiptar, ka respektu nëse ke agjeru. Dhe ne duhet të kemi tradit, ta respektojmë atë i cili e agjeron e jo të përqeshëm e te. Se agjerimi vlazen, është a i cili t'i hapë dyrë të gjenetit. Dhe agjerimin
nuk mundet askush me të kontrollu. Namazin po, jemi në xhami dhe po falmi, të kum pa të marr abdes. Për agjerim, i vetmi Allahu Dhul Gjelal mundet me të kontrollu. I vetmi Zoti Dhul Gjelal mundet me të pa. I vetmi Zoti ta di zemrën tane, për atë arsye kish peblimin e madh. Se me njerëz që janë syfyr dhe me njerëz që janë haniftar dhe të nditen ve Zoti i madh dhe di se çka bën. A han, a pin, a agjeron. Këto vlerat mëdhaja i ka vetëm Ramazani. Se Zoti Gjeleshanu ka thënë, ja ju ledhine amenu, kutibe alikum us-siyam. O ju besimtar, ja ku mba obligim, farz e kia agjerimin. Farz e kia agjerimin, duhet me agjeru pa tjetër. Për deri sa je musliman, do të agjerojsh. Po nuk du me agjeru atër e ki punën tane me Zotin Gjeleshanu hu. Dhe askush nuk dërmjecën këtu. Vetëm vepra jote, zemra jote me Allahun tënë. Gjeleshanuhu. Dhe Zoti neve që agjerojmë, na thot leallekum të tekun, kur të agjerojmë Ramazanin, dhe të bani ma devotshëm, dhe të bani ma sinqert. Arsyet shumëta, e para prej tyne, e kujtojmë një skamnur, e dyta prej tyne, lodhe trupi jonë, dhe e kuptojmë një të lodhë shumë, që është një njeri që nuk hanë, dhe nuk pinë, dhe tjetra e kujtojmë që pejgamberi dhe pejgambert e maherëshëm kanë agjeru, dhe e fundit, Ramazanit ka përdoret që në gjenet. Kur ka agjeru, Jusufi alehi salatu vësselam, po e pysin pse po agjera në pejgamberi Zotit. Thot po agjeroj duke luftu me nefsin tem, me egon tem, dhe duke i thanë që të tjere që nuk kanë, pa qare kanë menet, pa, me duru uni, pa hangër dhe papi. Dhe une do t'ju përngjaj pak atyne, dhe nuk të dojë bëj këtë vetëm për qefë. Po du t'i kujtoj të varfrit. Lazen, agjerimi ka dispozitat e veta. Thot pejgamberi alehi salatu vesselam, buniel islamu ala khams. Feja islame është mbi 5 shtylla. Dhe kjo vetëm farz, po është edhe shtylla islamit. Një për këtyne 5 shtylla është edhe agjerimi. Agjerimi Ramazanit. Dhe nëse kelan një për këtyne shtylla, atëre kelan shtyllat kryesore të islamit. Dhe si shka duhet që është ti? A duhet njërë si musliman, si besimtar? Apo si qfar? Apo mos dojnë me marë fenë sezonale dhe dojnë me marë agjerimin ti kur dush dhe si dush me agjeru atër ke dalë prej regullit fetar islam të cilin Allah i Dhul Gjelal dhe pejgamberi në kamësu dhe ulemat hoxhëllart neve në kanë spjegu dhe nëse dojnë me qenë si besimtar duhet shkoj si pas Kur'anit dhe si pas fjalve të pejgamberit alehi salatu vesselam. Dhe Ramazani vlazen nuk duhet përcjellet vetëm me agjerim. Por Ramazani duhet përcjellet me vizita. Pejgamberi alehi salatu vesselam thot, ai cili e viziton një cmut ose një të afrumin e ti, mramje, do të luten 70.000 melaqe për atë njeri deri në mëngjes. Dhe nëse e viziton familjarën e ti, ose të smutin në mëngjes, do të lutën me laqet deri në mramje për te. Dhe Zotë Gjeleshanu ka thënë, u akullu linesi husna, dhe thuni njerëzve fjalë të mira, dhe përcillin njerëz me fjalë të bukra, me këshila, me vizita, me sadaka, ka thënë Allahu Gjeleshanu dhe Gjeleshanu, lën të nalu lë birra hëtë të në fiku mimma të hibbu, nuk kanë munal të mirat, nuk nalet mirësia për derisa njerëzit nuk dhajnë ata që ka ju dhimet. Për derisa nuk dhajnë njerëzit, kujna t'i epsh, fukaras, jetimit, skamnorit, t'i epsh diku iftar, t'a thyrsh dikon iftar. Dhe është se vapi madhë për arsye se po jep ushqim, po shpenzon, po e ngin një agjerus, që ka thonë pejgamberi alehi salatu vesselam, kush i jep ushqim një agjerusit, e ka se vapin e atina që ka agjeru, duke mos i mungu ati asni se vap. A i ka se vapet e veta, po dhe ti do të marrë shpeblimin e ti, sa që ka agjeru aj për arsye se po ja pushim. E para po shpenzën për te, e dyta po e ushen një agjerus, e treta po i man lidhjet farefisnore. Dhe në fenë islame, lidhjet farefisnore kanë vlerë të madhe. Dhe nuk e di pse agjeron njëri ju, dhe nuk e di si do të mendon që ja pranon Zoti Dhul Gjelal agjerimin, kur ai nuk fol në familjen e ti. Edhe agjerushëm, edhe me namaz, edhe i dhnushëm, nuk shkojnë të bashkë. Nuk muj me hitë gjitha me një fe, nuk muj me hitë gjitha në Kur'an,
Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, të hanen dhe të ejten, Allahu Dhul Gjelal i ngrit sevapet, veprat e besimtarve të cilët bajnë veprat mira ose të këqija gjatë tyre dy ditve. Të njavën këto dit i ngritin me laqet veprat e Zotit. A më dikuj nuk i ngritin veprat. Dikuj kanë minajt veprat e ti mbi kokë. A i cili nuk fol me vllaun e ti. Dhe këtu e ka për qëllim me vllaun e ti prej feje. Lema me babën dhe nanën dhe familjarët e ti. Dhe vllaun dhe motrën, halën, tezën, dajën, agjën. Atëherë si do të agjeron kënë njeri? Si do të falet? Si do të shkon haqë? Qysh do të qëtë kryin sejde? Po e lutë Zotin qka? Si qka po e lutë Allahin Dhul Gjelal? Po i thua Zot pranë ma agjerimin. Cilin agjerimin ta pranu Zotin kur ti nuk jetë të full? O Allah pranë ma gjyman. Cilin gjyman me ta full që ti ja ke thy zemën prindit tënë? O Allah ma pranën, qka me të pranu Zotin Dhul Gjelal? Kur ti nuk je adekuat me të pranu me të ngritë veprat? Musa alayhi salatu wa salam e pyta Allahun xhaleshanuhu. Thot o Zot i madh, shumë më ke nderu. Shumë më ke dhënë të mira. Um ke dërgu profet, um ke përzgjedh prej benu Israilve. Dhe ma ke mundsu të flas me ty direkt o Allah. Ai ke dhënë dikuj pe njerëzve më shumë se sa mua. Dhe me të vërtet është mu krenu atë që Allah i Dhul Gjelal ja ka dhuru Musës alehi salatu vë selam. Me folë direkt me Allahun Dhul Gjelal. Thëtë Allahu Gjeleshanu hu o Musë alehi salam. Ty të kom dëru shumë dhe të kom dhanë gjanat mira dhe të ka që Zotë i mrekulli. Mirë po diku i kom dhanë ma shumë se sa ty edhe pse i profet. Thëtë kujna i Arab. Thëtë i kom dhuru umetit Muhammedit alayhi salatu wasalam që ne jemi umeti Muhammedit alayhi salam. Në kohën e iftarit po i ngritën durët me mlut dhe me kërku diçka prej meje, nuk kam asnjë perde mes tyne dhe mes meje, ndërsa me ty o Musa alayhi salam kur foli mes 100.000 perde foli me ty o pejgamber i Zotit. Dhe Allahu Dhul Gjelal na ka ngrit shumë me kët Ramazan. Po i ngritë durët para iftarit duke u kthyer ushqimi dhe e lutë Allahin për prindin tënë, e lutë Zotin për gjunahet tuja, e lutë Allahin që mos më sprovu Zotin me ndonjë smundje të ranë, dhe ata që ka sprovu Zotin me i shëru, dije që Zotin do të pranoj dua. Dhe ka thonë Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu, dhe të sajrë që i kom lutë Allahin Dhul Gjelal, kom pas dëshirë që Zotin kur duat mos më pranun këtë dunja më milan për ahiret, se duaja ka këtu tri sifate, tri cilësi. Zotit ta pranon me njëherë, ta lën për ma vonë, ose ndo një bela, ndo një kader, ta shtynë Allahi Dhul Gjelal për shkak duas, dhe lutin që ke ba Allahu Gjeleshanhu. Thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, besimtari i ka dy gëzime në këtë muj. Dhe gëzimi parë është kur i vjen iftari, dhe gëzimi dytë kur e takon Zotit Dhul Gjelal. Kur i vjen iftari, gëzohet se e ka qitë këtë ditë deri në fund duke agjeru dhe duke adhuru Allahin Dhul Gjelal. Namaz po, agjerim, dhikër, sadaka edhe vizit të të afërmit e ti. Dhe vjen iftari e lutë Allahin o Zot ma prano këtë ditë. Dhe takimin me Zotin Dhul Gjelal kur desën para Allahut, se e ki me vetën agjerimin, e ki me veti Kur'anin, e ki me veti namazin, e ki me veti punë të mira dhe nuk je hinë gjëna me njerëzit. Dhe për këtë arsye gëzohet besimtari shumë. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thënë: "Men sama Ramadanin imanan wa ihtisaba, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Kush e agjeron Ramadanin imanan wa ihtisaba, me iman, me besim, me kënaqësi që Zoti na ka urdhënuar me agjeru, ihtisaba duke llogaritë që Zoti ka me të pagu për këtë agjerim, gufir lahu ma taqaddama min dhanbihi, do t'ja fal Zoti gjitha gjunahet e tina. Hadithi i dytë thot: "Men qama Ramadanin imanan wa ihtisaba gufir lahu ma taqaddama min dhanbihi." Kush e fal namazin e tarawive, kush bën namaz në këtë muj me iman të plot, me besim, me vullnet, me kënaqësi dhe duke llogaritë që Zoti do të shpërblej për atë vepër,
ja falë Zotit gjunahet e tina. Dhe hadithi tret është, men kame lejletul qadr, kush e takon natën e qadrit, dhe agjeron atë natë, dhe bën adhurim në atë natë, me besim dhe iman, Zotit Dhulgjelal dhe t'ja falë gjitha gjunahet. Dhe kjo muj, e ka një natë ma dhe vlazen, që quatë natë e lejletul qadrit, natë e cila bën më shumë se sa nimi muj, natë e cila bën më shumë se sa jeta jote, se pejgamberi a.s. ka thënë jeta i metit të emës prej 60 deri në 70, dhe nimi muj bën më shumë se 80 vjetë, dhe është vlera e saj më shumë se sa jeta jote komplet që ke jetu, dhe kime jetu, dhe sa natë kadrit ke taku ti, sa Ramazana ke agjeru, aq natë kadrit ke taku, dhe sa sevape për të vinë ty atu, dhe ndërlidhet natë e kadrit me hadithin e profetit a.s. kush e agjer një dit në rrugë të Allahit Dhul Gjelal, 70.000 vjet i largohet ftyra për gjehnemit, dhe kush e takon natër e kadrit, ka sa nimi muj, dhe ndërlidhe këto të mira që Zotit i ka dhuru ty për shkak që po e agjeron. Dhe ndërlidhe këto dytë mëdhajat, që janë shumë të mëdhaja, për hatër që ke agjeru, të Zotit ty t'i ka dhuru. Dhe si mos presim shpërblim prej Zotit, dhe si mos kënaqim me këto urdhnat Allahut, dhe lusë Allahun Gjeleshanuhu, Zotit madhë, na i pranë në agjerimin tonë, na i pranë namazet tona, adhurimet tona, sadakaja tona, lutje tona, vizita tona, i madhi Allah që po të lutë na ja Rabbi, na i pranën këtë vepra, na i qëtë në peshojnë e vepra të mira në ditën kur dalën para teje, i madhi Allah Gjelle Gjelaluhu po të lutë në pejktimin beri shërifit, na i udhë zënërinin tonë, na i falë printe tonë, na i bashkën familje tona, na i runë e vlatë tonë ja Rabbi Lalimin. Zotit madhë, që jem ka të lutna duke qena gjërushëm, dhe në këtë ditë madhe, në këtë mujtë madhe, o Zot i shërën të smurit tonë, o Allah, ku do që ka të smut, shëroj madhe Zot, se shërimi është prej teje dhe prej tokës është mjekimi, shëroj o Allahu jonë, i madhe Zot i udhëzën të humbrit tonë, o Allah që po të lutna i më shërën të vdekurit tonë, dhe ne kur dalim prej saj dunjaj me fjale la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, Zot i madhe na i bashkon parin tonë, na i forcen ushtrin ton, na i run kufit ton, na bën që tjetojmë këtë vend të lirë dhe të qetë dhe me bereqet dhe me rahmetin të një Rabbil Alemin. E kulli qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi Rabbil Alemin. Alhamdulillahi Rabbil Alemin, wa la aqibatu lil muttaqin, wa la udhwana illa ala zalimin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بني صلوات من پیغمبرنا عليه السلام اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة